Okay, خوش من دارسته دو توی خوزنتنه کرمینیستیس فمر اپو ماشو باره تاته چیش پرچاکتو هن شده دیت ما کورسی باسیوش من دارت دیت کرمینیستر اپو کرمینیستر خوال اونه کشا منو ما میر من دروه me po gjenisë femnore. A kinë të një mërë preferu? Ja, mërë preferu, për shabën, vjo së asmoni. Në regull, falem dhe zotni. Shumë falem dhe. Pozitën e krye ministrisë, moshkull apo femër? Vëllë, shumë duket, rendin e ka femën me qenë krye ministrë. E kërë shëndone si pas josh? Një amër? Një amër, na? Unë e kësha propozu vjosët. Jo sa Osmani. Falënderit shumë zotni. Aq do të mirë kalosh i mirë. Edhe jo. On një drejtim ndoshta kohë të fundit. Është bë si trendi që femrat po komandojnë më mirë. Edhe inshallah themi që të hiqet korrupsioni. Të hiqen politika punoj për popullin. Falënderit shumë. Kaloni bukur Kosovë. Duhet të jetë në pozitën e kryeministrisë femër apo moshkull? 100% femër, edhe më mirë është. E kush mendoni sipas jush? Pas emrit, nëse. Në me emra specoj e ke se o konë jo edhe kanë të rikë, por nuk është mirë. Në kryeministrisë, femër apo moshkull? Moshkull. Pse moshkull? Pse më mirë. Po një emër, pra, se mundesh me të... Valojmë, femër. Do dhe me ndu shumë. Po kush të shkonë në mendje? Ramushe. Falënderit shumë. Falënderit. Ti në pozitën e kryeministrisë, femër apo moshkull? Unë mendoj që në pozitë e kryeministit duhet të dalë një shqiptari vërtet, të punoj për punë e Kosovës, mos jetë i korruptuar, e të ketë ideal që është në kombëtare. Falënderit shumë. Në pashë. Në kryeministisë, femër apo moshkull? Kishu pas që femër me përru. E kur si pas jush një amër? Për shemë u vjosa. Falënderit shumë. Femër apo moshkull? Kryeministrisë? Femër apo moshkull? Nuk ka shumë rëndësi gjenia çfarë është, është më rëndësi me qenë njëri i përgjegjshëm edhe adekuat dhe i thirrur nga vetë qytetari. Më thonë me qenë dëshira e qytetari që e me udhëheqë. Shumë falënderit, kalo bukur.